Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Partitë opozitare shqiptare në Maqedoninë e Veriut firmosën dje deklaratën për Bashkimin Opozitar Shqiptar, të cilin e vlerësojnë si hap të rëndësishëm drejt bashkimit në këtë shtet. Koalicioni opozitar do të mbajë emrin Vlen, ndërsa deri tani quhej Lidhja Evropiane për Ndryshim. Pjesë e opozitës janë partitë që deri më tani përbënin Lidhjen Evropiane për Ndryshim, Lëvizjen Demokratike, Alternativa, Lëvizja Besa. Tani, pjesë e tyre është edhe Alianca për Shqiptarët që drejtohet nga Arben Taravari. Deklarata është nënshkruar edhe nga Bekim Qoku, këshilltari i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, partia të cilit mbështet opozitën shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Për këtë konfigurim në prag të zgjedhjeve parlamentare dhe presidenciale në Maqedoninë e Veriut, bisedoj me Shkëlzen Aqifin, kolegun e Alsat M në Shkup. Shkëlzen, përshëndetje. Përshëndetje. Si vjen ky zhvillim me koalicionin shqiptar opozitar Vlen në prag të dy palë zgjedhje? Është interesant se firmosja e marrëveshjes mes pesë subjekteve politike shqiptare, ky bashkim i forcave të opozitës shqiptare, është mirëpritur jashtëzakonisht mirë nga elektorati këtu shqiptar në Maqedoni. Ashtu si që përmendët, më parë ishin vetëm disa subjekte, ndërsa tash ju bashkuan opozitës shqiptare dhe partitë të tjera, ajo Alianca për Shqiptarët e Dr. Arben Taravarit dhe gjithashtu përfaqësuesi i vetëvendosjes në Maqedoni, zotri Bekim Qoku. Tash pra shqiptarët po e presin mirë këtë bashkim dhe me automatizëm këtu tani më në Maqedoni po krijohen edhe dy bloqe të partive që do të garojnë në zgjedhjet e majit. Pra, mund të themi me plot gojë që tani kemi shqiptarët përballë shqiptarëve me Bashkimin Demokratik për Integrim të Alia Ahmetit në njërën anë dhe partitë opozitare me këtë koalicion që sa po firmos, apo jo? Po, shikoni, Bashkimi Demokratik për Integrim në vazhdën e saj do të themi se krijoi disa, të themi, parti satelit duke i dhënë poste të vogla në ekzekutiv. Madje pas forcimit të opozitës shqiptare, BDI-a mund të bëjë edhe një lëvizje të radhës të tentojë të krijojë një front evropian me këto parti të vogla, duke shpresuar se mund ndoshta të marrë disa vota si krima. Por duhet kujtojmë këtu se lideri i BDI-s Ali Ahmeti gjatë gjithë këtyre viteve thoshte se në Maqedoni nuk duhet të fragmentizuar skena politike, ndërkohë tani për herë të parë BDI po e bën të njëjtën vetë. Mund të them lirisht se me bashkimin opozitës, me firmosjen, me grumbullimin e gjitha partive politike, BDI pas 20 viteve mund edhe po e ndjen në humbjen në këto zgjedhje. BDI, të kujtojmë se ka humbur bastionet kryesore të shqiptarët që kishte mbajtur prej vitesh. Momentalisht, BDI është fokusuar me makinerinë e tyre në Shkup, por siç duket, edhe aty BDI-a pritet të pësoj një humbje në zgjedhjet e majit. Çfarë do të thoni e ka që këtë deklaratë tani më të opozitës e ka firmosur edhe këshilltari Albin Kurti? Është shumë e rëndësishme, është mirëpritur këtu, thash, këshilltari i kryeministrit të Kosovës, zotri Bekim Qoku, tashmë prej kohësh e ka njoftuar se në këto zgjedhje do të garoj bashkë me opozitën shqiptare. Unë këtë nuk e shoh si ndryshim, se kam dëgjuar disa teza, disa opinione të analistëve dhe të opinionistëve se e shohin si ndërhyrje të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, por kjo nuk është e vërtetë. Këtu nuk bëhet fjalë për ndërhyrje të Kurtit në zgjedhjet në Maqedoni. Absolutisht hedh poshtë të gjitha këto teza. Pra është një individ, është person i vetëvendosjes që merr pjesë në zgjedhje në Maqedoni dhe po, ndërhyrjen në BDI në këto zgjedhje BDI e sheh vetëm si frikë dhe prandaj gjithë ky alarm se ja Kurti po ndërhyn në Maqedoni. Pra vetëm kjo është frika që po e transmeton përfaqësues të BDI-s si ndërhyrje të Kurtit, por nuk është kjo ajo që është në realitet. E drejtë, ndërkohë Arben Taravari shpalli para disa ditësh edhe kandidaturën për president. Së pari, a i zgjidhën problemet brenda partijës Alianca për Shqiptarët? Shikoni, sherrin Aleancën për Shqiptarët plasi që në momentin kur kryetari i partisë, zotë Arben Taravari,
nëpërmjet një shkrimi në rrjetet sociale kishte shkruar qëndrimin e tij lidhur me atë se ku duhet të rreshtohet subjekti i tij në garën zgjedhore, duke thënë se ai është për një bashkëpunim me opozitën shqiptare si kërkesë anëtarësisë së partisë, por edhe popullit shqiptar në përgjithësi. E kjo bëri pastaj që ish kreu i këtij subjekti politik Zvjetin Sela dhe bashkëmendimtarët e tij të kundërshtojnë këtë qëndrim të Taravarit. Dhe që nga jo kohë, Sela e Taravari i ka ndarë rrugët dhe ndërkohë kryetari i partisë Taravari në kuvendin e partisë që mbajti ditë më parë në Kumanov, nga 85 delegatë të kuvendit mori mbështetje për rrugëtimin e tij politik. Sela nga ana tjetër, një javë më pas mblodhi kuvendin e partisë duke thënë se është ai që ka numrat e shumicës së delegatëve, ndërkohë që për këtë situatë, për fatin e aleancës, se kush ka legitimitetin në parti, Taravari apo Sela, duke se duhet të vendosë gjykata administrative. Megjithse, Taravari i pari doli, i publikoi emrat e delegatëve të firmosur, që i kanë dhënë mbështetje atij për të vazhduar këtë rrugëtim së bashku me opozitën shqiptare. Mirë, por nga ana tjetër, si vjen emri i vet Taravarit në garën presidenciale? Emri Taravarit është mirëpritur ashtu siç u mirëprit edhe koalicioni opozitar. Gjasat janë ishin apo janë reale që zotri Taravari të siguroi rrethin e dytë në zgjedhjet presidenciale. Por duket se këtu Bashkimi Demokratik për Integrim bëri hapin duke paralajmëruar se edhe ata do të nxjerrin një kandidat për president të shtetit. Dhe realisht, sikur BDI mos nxjerrte kandidat, po të dilshin në mbështetje të zotrit Taravarit, ja që gjasat ishin reale që kandidati shqiptar për herë të parë të siguroi rrethin e dytë të paktën në zgjedhjet presidenciale. Dhe këtu nuk kemi ende emra konkret se kush do të garoj nga Bashkimi Demokratik për Integrim në këtë garë për president, ashtu si që nuk kemi akoma emra nga partit e VMRO, DPMNS dhe LSDM se kush nga ata do të dalë në garë për president. Por, duhet të them se Bashkimi Demokratik për Integrim, jo vetëm që njoftoi se do të nxjerrë kandidat për president, por vetë kreu i partisë, zotri Ahmeti, si pas mendimi tim, bëri një gabim kur tha se çështja e presidentit u bë çështje politike, duke harruar, ma thjesht se vetë BDI dhe Ahmeti kishte politizuar skajshmërisht pozitën e kryetarit të kuvendit dhe atë të kryeministit teknik, duke irrituar edhe më shumë publikën. Sa për ta sqaruar, nga ana e BDI-s tani do dal një emër, del veçmas nga kjo parti apo në koalicion qeverisës me socialdemokratët? Jo, atëherë kështu. Ahmeti me njoftimin e Taravarit se do të dalë kandidat kur zyrtarizoi Taravari kandidaturën, struktura brenda BDI-s lëshuan informacione se në garë do të dalë edhe kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Okay. Zem pra nga frika e opozitës, tani BDI nxori edhe kandidatin e vet, por kjo nuk është se do të ndodhë. Ali Ahmeti sigurisht se nuk do të delë në garë me Taravarin në këto zgjedhje, për shkak se BDI asnjëherë, të themi se asnjëherë nuk ka matur peshën reale të kryetarit të partisë, sepse do i binte se nëse do t'i humbte kryetari zgjedhjet, atëherë do të zhvisheshte nga legjitimiteti. Prandaj them se Ahmeti nuk është testuar asnjëherë realisht qoftë për të pas pozitën e ekzekutiv, nuk ka ushtruar fuqinë ekzekutive të veten asnjëherë, përposht që ka qenë deputet në kuvend. Prandaj them se
edhe pse Tarabani sot publikisht e sfidoi edhe një herë Ahmetin që të dalin bashkë në zgjedhje, por nuk e besoj se Ahmeti do ta bënte një gjë të tillë. Vetëm Ahmeti do të mund të ishte kandidat i BDI-s ndoshta, vetëm atëherë kur do të bëheshin ndryshimet ligjore që presidenti të zgjidhej në kuvend dhe jo në me votat e qytetarëve. Vetëm atëherë nëse do të kishte votat së sigurta do të kishte garuar. Por emri më i përfolur si kandidat nga radhët e BDI-s është ai i shefit të diplomacisë Bojar Osmani. Edhe pse ende nuk ka asgjë zyrtare. E drejtë. Mirë po, kur flasim për Maqedoninë e Veriut, është edhe pala Maqedonase. Çfarë mund themi për partit si socialdemokratet, tani më në qeveri, si ashtu edhe opozitarët e VMRO dhe PMNS? A kanë ata emra për garën presidenciale? Akoma nuk kanë emra, edhe pse duket se publikimi, bërja publike e BDI-s që do të dalë në zgjedhje, duket se i ka dhënë një grusht LSDM-s, partnerit qeveritar, për shkak se BDI LSDM shpresonte në votat e Bashkimit Demokratik për Integrim si mënyrë vetme që LSDM të paktën të sigurojë rrethin e dytë në zgjedhjet presidenciale. Por në këtë formë BDI i aktheu shpinën edhe LSDM-s duke e lënë në baltë dhe duke ajtë të themi duke i ndihmuar në këtë rast më shumë VMRO-s, pra ky hap i BDI-s më shumë tani ndihmon VMRO-s që VMRO-ja që në raundin e parë të fitoj zgjedhjet presidenciale. Interesante. Çfarë mund themi ndërkohë për presidentin aktual, Stevo Pendarovskin? E ka, po nuk e ka i mbështetjen për një mandat të dytë? Është kandidat serioz i LSDM-s, ka mbështetjen e madhe në parti, por them këto lëvizjet e fundit të BDI-s, ndoshta bëjnë që të hamendsohet të dalë apo mos të dalë për një mandat, edhe pse gjasat janë reale që Stevo Pendarovski të dalë në këto zgjedhje si kandidat i LSDM-s, por nuk dihet nëse do të arritë të sigurojë që të shkojë në rrethin e dytë për president. Për shkak se kemi të bëjmë me një të themi një VMRO shumë të fortë, të fuqishme, të shtrirë në të gjithë territorin e Maqedonisë, kontrollon mbi 80% të komunave të banuara me kryesisht me Maqedonas dhe është kandidati kryesor për të fituar zgjedhjet presidenciale dhe ato parlamentare. Duke pasur parasysh faktorin shqiptar për momentin që ka edhe drejtimin e qeverisë, por mbi të gjitha këto përballjet shqiptar me shqiptar, sa gjasa ka që VMRO-ja të përfitoj nga rasti dhe të kthej nacionalizmi në vend? Nuk e besoj. Nuk e besoj për të vetëm arsye se të paktën që për e periudhës kur janë në opozitë, VMRO-ja duket se ka parë gabimin, është veshur nga linja që ndiqte dikur, është shkëputur dhe me partinë të themi të ekstremit Levica apo e Majta si shnjihet. Pra kjo VMRO duket se nuk i ngjan asaj VMRO-s nacionaliste të Nikola Gurevskit që kishte bashkëqeverisur shumë vite me BDI-n e Ahmetit. VMRO sot kontrollon siç thash mbi 80% të komunave dhe në këtë periudhë sa është në opozitë nuk ka pasur ndonjë deklaratë apo qëndrim që vënë në dyshim marrëdhëniet ndëretnike siç ishim mësuar që të shohim në periudhën e Nikola Gurevskit. Kur jemi te Gurevski, nuk duhet të harojmë të përmendim se periudhën e fundit, duke parë se VMRO-ja po forcohet, pushteti, ndoshta edhe përmes zyrtarëve të BDI-s, bëri disa tentativa për të kthyer në Maqedoni ish kryeministrin Nikola Gurevski, me cilin kishin bashkëqeverisur shumë vite, me të vetmin qëllim që të dobësojnë VMRO-n. Madje du të themi edhe këtë se shumë lëndë gjyqësore për cilat ngarkohej ish kryeministri Nikola Gurevski ju falën ati përmes ndryshimeve në kodin penal që i bëri pushteti aktual. Shkëlqen, çfarë mund themi ndërkohë për klimën prakë zgjedhore? A presim ne një fushatë të qetë apo e tensionuar qoftë në kampin shqiptar, por edhe atë Maqedonas? Besoj se do të jenë zgjedhje të
të qeta, përkundër asaj që atë themi se ka filluar pak a shumë fushata pak para kohe, por ajo që thash në fillim se opozita shqiptare është mirëpritur shumë mirë gjithandej tek shqiptarët, e ka vënë në siklet BDI-n dhe kjo ndoshta mund pak të nxisë retorikën, por jo që presim ndonjë tension më të lartë gjatë zgjedhjeve. Besoj se situata do të kalojë qetë, zgjedhjet do të jenë të lira, demokratike. E drejtë, por për të shkuar tek zgjedhjet, kemi një qeveri të kryesuar nga shqiptarët. Si pritet të jetë ky 100 ditësh që ka filluar tani më Talat Xhaferi? Është një qeveri teknike. Shikoni, kryeministri teknik, një ndër vendimet e para që bëri ishte shkarkimi i dy ministrave shqiptar. Ajo as pak nuk është pritur mirë në opinion. Pastaj me shpalljen e zgjedhjeve nga ana e kryetarit të kuvendit, hapin e parë që bën kryeministri teknik nis fushatat në përfshatra të banuar me shqiptar, madje duke manipuluar edhe me fëmijët, që është e patolerueshme kjo për një subjekt politik e lërëma për një kryeministër. Çojmë, këtu kanë reaguar edhe institucionet antikorrupsioni dhe institucionet tjera në vend, por duket se do të përdorin gjitha metodat e pushtetit BDI që deri në fund të luftojnë për çdo votë. Shkërzena Qifi, shumë faleminderit që ishe me ne për këtë raportim. Faleminderit.